Dy persona mbetën të plagosur me armë zjarri mbrëmjen e së martës në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:10 në lagjen Skënderbeg në afërsi të ish-Fermentimit. Erison Gjeka dhe Ndue Mali u qelluan me armë zjarri në këmbë. Dy 24 vjeçarët morën ndim në Spitalin Rajonal dhe mësohet se janë rikthyer në shtëpi pasi plagët nuk paraqisnin rrezik për jetën. Disa orë më pas policia e Shkodrës njoftoi se kishte arritur të zbardhë ngjarjen dhe shpallin në kërkim autorin. Burimet konfirmuan se bëhet fjalë për Enton Dushaj, 35 vjeç, po ashtu banori i Shkodrës. Ai u largua nga vendngjarja menjëherë pasi plagosi dy të rinj, ndërsa arriti t'u shpëtoi kërkimeve të para të policisë së Shkodrës të ndihmuara dhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Policia thot se plumbat pasuan një konflikt të çastit me tre të rinjve. Dy gëzhoja janë gjetur në vendin e ngjarjes dhe një plumb në derën e një banese në rrugë që do të shërbejnë si provë materiale. Plagosja me armë në Shkodër vijon një seri ngjarjesh të rënda kriminale të regjistruara në gjithë vendin gjatë muajve të fundit.